Ministria e Kulturës bashkë me Ministrinë e Arsimit kanë nisur një program, qeveria e ka prioritare që është edukimi përmes kulturës. Duam që përmes këtij programi të luani ju vet, të jeni ju pjesë e skenës, sepse mbase ndonjëri prej jush mund t'i lindë ndihmë vonë dëshira pastaj që të jetë profesionalisht pjesë e skenës. Pra, edhe për të kuptuar se ç'është komunikimi, se ç'është arti, se ç'është teatri, se ç'është skena, se ç'është emocioni dhe sidomos se çfarë janë duartrokitjet në fund, të gjitha këto janë pjesë e edukimit shijeve tuaja për të zgjedhur pastaj më të mirën kur ju të jeni edhe më të rritur në zgjedhjet tuaja artistike. Ne kemi nisur një rrjet programesh për të bërë koret, vallën, instrumentat muzikor, po pse jo dhe muzikën klasike, teatrin, pikturën me të gjitha shkollat e Tiranës. Kështu që mirë se erdhët dhe mirë se u gjeta në edukimin përmes kulturës, program shumë i rëndësishëm. E nisim nga Tirana ndërtimin e këtij rrjeti për ta ndërtuar në të gjithë Shqipërinë. Me vete, nuk jam vetëm më, me vete kam dy të tjerë. Pastaj bashkë me drejtorin artistik, unë dhe pak frikë pas do ketim çfarë do lloj fushë që të shkoni. Atë që është komunikim, ti prodhon një vepër dhe e nxjerrin këtë produkt në skenë. Si protagonist të një shfaqjeje teatri me parkuar kemi parë shfaqje nga afër në mënyrë se si ato Yeah!